është një edicion të ri të emisionit frontal me shumë informacione që kanë përgatitur gazetarët tanë, ku fokusi sot do të jetë në zgjedhjet nacionale. Siç duket tash është bërë publike edhe data të cilën e preferon lëvizja vetëvendose për të mbajtur zgjedhjet nacionale në vend, pra sipas vetëvendosjes data 2 shkurti, pra mund të jetë data e përshtatshme për të mbajtur zgjedhjet, ndërkohë partitë opozitare dhe partitë tjera në vend kanë propozuar 26 qershorin si datë e cila mund të jetë pra ditë e zgjedhjeve në Kosovë. Për të diskutuar pikërisht për këtë temë dhe tema tjera, në pjesën e dytë të misionit frontale, do të flasim me antarin e kryesisë Aleancës për Armërinë e Kosovës, zotin Besnik Krasniqi. Do të kemi edhe shumë informacione, por para se gjithasht titujt kryesor. Lëvizja vetëvendosje e do të datë të zgjedhjeve 2 shkurtin, opozita kritikon presidentin se u konsultuara fshehura zë me kurtin. Partia në pushteti kundërpërgjigjet opozitës për akuzat në lidhje me tekstet shkollore, thotë se nuk pati asnjë manipulim. Ish ushtari i UÇK-s Birim Ramadani pas haratisjes nga Maqedonia e Veriut kthehet në vendlindje. Një aksident me fatalitet në Kroaci lën një të vdekur, dy të tjerë në koma, media kroate thonë se ai e shkaktoi aksidentin është nga Kosova. Emisioni frontal e nisëm me ish ushtarin ushtrisë lirëmdare dhe Kosovës, Blerem Ramadani, i cili një ditë me herët është haratisur nga arresti shtëpiak në Maqedoninë e Veriut, për shkak se kishte marrë vesh që gjykata e apelit atje kishte vendosur që të rikthej sërish në paraburgim, dhe mbas rreziku ka qenë që ai edhe të ekstradohet në Serbi, për shkak se arrestimi i tij në territorin e Maqedonisë ishte bërë pas një flet arresti të lëshuar nga Serbia. Për këtë arsye, ish ushtari ushtrisë lirëmdare të Kosovës ka vendosur që aratisët dhe tash është në vendlindjen e tij. Një ekip televizionit të shtatësit ka qëndruar në fshatin e tij, ai nuk ka dashur të flasë para mediave, mirë po për të kanë folur bashkëfshatarët. Pritjes i erdhi fundi. Blerem Ramadani u kthye shëndosh e mirë në vendlindje. Ai që luftoi për lirinë të tjerëve në kohë të okupimit, sot po e gëzon lirinë e tij që për disa ditë ju hoq nga autoritetet e Maqedonisë së Veriut. Dyrët e shtëpisë gjithëherë edhe këtë pranë po qëndronin të hapura për të pritur mysafirët të cilët ishin të lumtur për kthimin e tij në rrodimet e Ferizajt. Lirinë më kena prit zushëm si krejt se është një lirëmtor, ushtori i ushtrisë lirëmtore të Kosovës. E kanë dënuar padrejtisht. Edhe ka ardhur te fundi për u kundërsht me maratis për atje, për shkak e stadimit apo me që bërë në Serbi, e dikon s'ku që bëjbojnë. Bashvendasi Ramadanit pati një kërkes edhe për institucionet e Kosovës. Zadesh për gjithë institucionet e Kosovës jam, për kopse, që mi afru një siguri që mës me post dëmon me maltretu ose me mora pet ose dishka që me nejtë vend vetë, në vendinjët vetë. Një nga bashkëftëtarët e partë të blerimit, anipse i lumë të përkëthimin e ti, u shprej brengose për trajtimin që është bërë ati nga Maqedonia Veriut. Kjo rasi i blerimit ka qenë rast për ne shumë i dhimë shumë, se po krejt kjo po lidhët, po shijet që pjesën e luftës, kërkush nuk është e përkrova, së të e da është, po menoj njerëzit që duhet me përkrau edhe me shteti juën që duhet me përkrau. Ish ushtari u UÇK-s po hanë së është e drejt elementare se cilët luftëtar të liris që të pakten të agëzaj të drejten e levizjes e që për këtë garantua si dihen. Është e drejt e juën, nuk e di kush mund me por nëryshe tash njerëzit që janë kompetent për këtë punë, duhet me darë në balë që i punë e jo vetëm për blenimin, për këtë ushtarë të ushtërije shirimtare. Se na po e shohum mirë. Blerem Ramadani, i cili të prandë nuk deshte të flasë për media, u aratisë ajte nga rrejtësi shtëpiak në Maqedonitë e Veriut, pas vendimit të gjykatës për rikthim në para burgim me mundësi për ekstradim drejt Serbisë. E Këshilli Gjyqësor në Maqedonisë në një mbledhje urgjente solli vendim të formohet një komision që do të konstatojë gjendjen reale lidhur me vendimet e miratuara nga ana e gjykatës themelore penale në Shkup në lidhje me rastin e Blerem Ramadanit, i cili u aratis nga arresti shtëpiak derisa në vijim ishte procedura e ekstradimit. Kryetari i Këshillit Gjyqësor deklaroi se zyrtarisht për asnjërin nga këto raste nuk është njoftuar, por Këshilli Gjyqësor ka për detyrë të reagojë pas informatës së arritur.
E në këtë rast ka reaguar edhe zëvendëskryeministri shqiptar në Maqedoninë e Veriut, Izet Mexhiti. Ai akuzoi opozitën se kanë kundërshtuar vendimin që të lirohet ish ushtari Ramadani, duke shtuar se kanë gënyer. U munduan me lajme të rreshme të thunë se është rasti i parë i arrestimit të ish ushtarëve, ndërsa të njëjtët mbrëm u lavdëruan për rastin Dugollës se si në kohën e tyre është liruar, që edhe kjo nuk është e vërtetë. Është rana e dytë për shkak se Dugolli është liruar kur ishte sill vendimi i Gjykatës Supreme, ka thënë Mexhiti. Eroperi shqiptar Rigel Sërajku, i njohur si Noizi, është liruar nga paraburgimi pas një vendimi të marrë nga gjykata e Durrësit. Ky vendim erdhi si pasojë e shqyrtimit të rastit të tij pas një incidenti që kishte ndodhur në një diskotekë në Pej, për të cilën Noizi ishte arrestuar dhe mbajtur në paraburgim. Gjykata e Durrësit ka vendosur lirimin e tij pas saktimit të masës së garancisë pasurore, e njohur ndryshe si Durrëzani, duke lejuar kështu që Noizi të lirohet dhe të vazhdoj aktivitetin e ti në liri deri në përfundimin e procesit gjyqësor. Vendimi gjykatës u konfirmua edhe nga avokati Besnik Berisha. Ndërkohë flasim për zhvillimet që kanë të bëjnë me institucionet e drejtësisë këtu në vend. Albin Kurti, kryeminist i Republikës së Kosovës, bashkë me ministren e drejtësisë Albonila Haxhiu, mirëpo dhe deputet tjerë të pushtetit, kanë marrë pjesë në përurimin e objektit të gjykatës themelore të Gjakovës. Punimet filluan në vitin 2015. Por përurimi objektit të gjykatës themelore të Gjakovës u bë 9 vite pas. Në këtë ceremoni mori pjesë edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu, si dhe ish kryetaria e komunës së Gjakovës Mimoza Kusari Lila, por edhe zyrtarë të tjerë të partisë në pushtet. Shefi i ekzekutivit e theksoi vetë se punimet e këtij objekti janë zvarritur. Kjo ndërtesë ka nisur në vitin 2015, mirëpo është zvarritur tepër gjatë. Në këto 3 vite kemi punuar me shumë zell, me investime afër 2 milion euro dhe ja e përuruam më në fund këtë ndërtesë që shënon një epokë të re për drejtësinë në rajonin e Gjakovës. E Kurti, që shquhet si kritik i vazhdueshëm i organeve të drejtësisë, tha se kjo ndërtesë e re do të shënojë një besim të ri në gjyqësorin e Kosovës. Është shtëpi për gjithsej 31 gjyqtar, prej të cilëve 18 janë këtu në Gjakovë dhe ndodhet në të njëjtën rrugë, në të cilën është edhe policia edhe prokuroria, duke paraqitur kështu një shtyllë teje të rëndësishme e të vlefshme të shtetit të së drejtës dhe shtetëndërtimit demokratik të Republikës së Kosovës. Në përurimin e këtij objekti nuk mori pjesë kryetari i komunës së Gjakovës Ardian Gjini. Nga ky institucion thanë se nuk ishin pranuar asnjë informacion nga zyra e kryeministrit për ta përuruar së bashku këtë objekt. Emisionin frontal vazhdojmë me informacionet të tjera. Shehria Hajrizi, nëna e Faton Hajrizit, ka bërë një postim në Facebook për t'i falendëruar të gjithë ata që janë gjendur asaj dhe familjës së saj në ditët më të vështira që ata po kalojnë. Ajo ka thënë se dhimbja për djalin e saj nuk shtron kurrë. E pamja për ty mori fund, por dhimbja s'pas ka fund, djali jam. Si non, që veç ata që e kanë provuar ma kuptojnë dhimbjen që kam, po duhu me falendëru krejt ata që na kanë nejt afër në ditët më të vështira, që kemi kaluar dhe po kalojmë ne si familje. Ne si prind kemi humbur një djali, por kemi kuptuar se ai ka qeni të gjithve. Tash kam kohë më mërzit për ty e me kujtu kohën që nuk e kemi kaluar bashk. Tash e kam një vend ku mund të vi të takoj, të flas me ty për shumë gjëra që mbetan pa i thënë. Vara jëtë në Klin do tjetë vend takimi jonë, ka shkruar Hajrizi me shtjerash në Facebook. Faton Hajrizi kishte qenë duke vuajtur pra burgun në burgun e Smrekonicës dhe nga tu ishte aratisur. Pas ti u aratisën edhe shumë të tjerë. Më pas, ata u suspenduan, pra gardianët të cilit nuk ofruan siguri në këto qendra korrektuese janë suspenduar. Por çfarë do të ndodhë me tutje me ta, ndiqni kronikën. Kjo është normale, unë më mojt 23 vjet burg. Aratisja ti bëri bujtë të madhe jo vetëm brenda kufive. Djeshar jam sëtë.
Mirë po, Fatonaj Rizi nuk ishte i vetmi që arriti të largohej nga burgjet e hapura të Kosovës gjatë muajit të kaluar. E kjo ikje e tij nga burgu i Smrekonicës dhe ujkan Metës nga ai Dubravës u mundësua edhe nga zyrtarët korrektues. Për këtë arsye, 4 nga ta u suspenduan dhe rasti i tyre po trajtohet nga komisioni disiplinor. Për rastet të fundit të arreatisjeve, shërbimi korrektues i Kosovës ka pezulluar nga puna 4 zyrtarë dhe ka iniciuar 4 raste për procedurë ndaj zyrtarëve që dyshohet se kanë bërë shkelje. Komisioni disiplinor është duke trajtuar të gjitha rastet dhe në marrjen e vendimeve është i pavarur. Siç bën të ditur nga shërbimi korrektues i Kosovës, veç gjatë këtij viti ky institucion pezulloi 10 punonjës, 4 më shumë se vitin e kaluar. Të gjithë këta mund të përballen edhe me procedurë penale. I ka procedura disiplinore, mirë po ky rast është shumë i ndjeshëm, edhe unë besoj që për shkak të ndjeshmërisë së rastit, ata do me thonë në sigurisht kanë minushtru procedurave etuse në prokurim kompetente dhe në gjykatë, mandej, sepse jo në rastet e tjera, kur ata me disa vretje, me disa mekanizma, mrenda shërbime që i kanë mund të t'i suspendojnë. Ose mund të ndodhë një lloj si kur vite më parë kur avokati Agoshi Bytyqi mbrojti Hajrizin në një tjetër rast të arratisjes. Nëse ata eventualisht nuk dolin që janë të implikum, ata do të kthehen punë. Unë edhe në vitin 2007 apo 2008 nuk jam e sigurt, kam qenë një proces gjyqësor ku ka qenë kusht arratis Faton Hajrizi dhe në atë rast do me thonë janë suspendu shumë gardian, është zhvillu procedur penali për shumë gardian mesin e tyre dhe për një shok të Fatonit që unë këmë rastisër që ta mbrojnë në gjukatën themelurën pej dhe hetimin dhe ati personit. Ndaj person klientit tem është pushu hetimi. I arratisëri nga burgu i Dubravës u i kanë Metaj nuk u kap nga policia Kosovës edhe pas më shumë se një muaj. Dje rreth orës 5 të mëngjesit në qytetin Solin në jug të Kroacisë ka ndodhur një aksident i rënd trafiku ku si pasojë një person ka humbur jetën dhe 6 të tjerë janë lënduar. 5 persona kanë pësuar lëndime të rënda fizike ndërsa një është lënduar me lehtë. Media Kroate Index raporton se aksidenti u shkaktua nga 40 vjeçari shqiptar nga Kosova i cili ishte vetëm në veturë me targa Slovene. Ai raportohet se doli në kursin e kondërt dhe përplasi veturën tjetër me targa Kroate. Në spital është edhe shoferi kosovar për shkak se ka pësuar lëndime të rënda. Lëndime kanë pësuar edhe pasagerët në veturën e tij, po ashtu shtetas të Kosovës. Kthehemi në Prishtinë dhe flasim për një konferencë për shtyp të cilën sot e ka thirrur lëvizja vetëvendosje dhe e ka kritikuar opozitën për shkak se këta të fundit kanë pasur kritika për pushtetin sa i përket subvencionimit për libra. Sportërem është zhvatje e buxhetit. Është ndryshe kur blen me shumicë dhe është ndryshe kur blen me pakicë. Të gjitha këto akuza i mohuan. Madje ato i quajti gënjeshtra deputeti lëvizjes vetëvendosje Armen Muja në një konferencë për media lidhur me subvencionimin e teksteve shkollore. Dhe kjo fillon mu bo paksa edhe e frikshme. Në rast se të dhënat merren zyrtarisht nga thesari dhe thuhet që në vitin 2023 janë shpenzuar 5.7 milion euro për tekste shkollore, cili është insistimi që vazhdimisht para medjave në studio televizive të gënjehet se po shpenzoni 10 milion apo 20 milion. Ai tha se argumentet e opozitës janë të dobta si dhe ofendim për prindërit. Qendrit me fëmijët pra librarive, jo vetëm që është metodologikisht, konceptualisht, por edhe në aspekte psikologjike, aspekte tjera të zhvillimit psikosocial është e domosdoshme, bazë të gjitha studime mbi arsimin, angazhimi i prindve në mënyrë të vazhdueshme është obligim. E deputetja Arjeta Feza tha se kjo metodë po përdoret për të ndalur keqmenaxhimet me libra. Prandaj ky vendim ka ardhur si rezultati i nevojës për të shmangur keqmenaxhimin dhe mungesën e planifikimit. Ne jemi plotësisht të bindur që procesi këtë vit do të jetë edhe më i lehtë e praktik, pasi që prindrit veç i kanë të hapura llogaritë dhe aplikimi nuk zgjat më shumë se 10 minuta. Ndërkohë procesi i aplikimit për subvencionimin e teksteve shkollore po vazhdon në e-Kosova. Një ditë më parë ministri i Arsimit Arbërien Agapsi njoftoi se deri më tani kanë aplikuar mbi 60.000 prindër.
Flasim tash për zgjedhjet nacionale, të cilat siç duken do të mbahen ose në fund të janarit ose në fillim të shkurtit. Fundin e janarit e kanë propozuar parti tjera në Kosovë, mirë po lëvizja vetëndosje preferon që data se kur do të mbahen zgjedhjet duhet të jetë fillimi i shkurtit, pra data dy shkurt. Pasi në takim nuk i shkoj, me shkrem të paktën e njoftoj. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje, njëkohësisht kryeministër, më ka njoftuar me shkrem lidhur me datën e preferuar të lëvizjes vetëvendosje. Në media gjatë së pramdës u raportua se data preferuar e kurtit për mbajtjen e zgjedhjeve është dy shkurti. Përdallim nga opozita që kërkoi 26 janarin, nga partia në pushtet ende po rezervuan që ta komunikojnë datën që kanë propozuar. Nga kjo parti nuk treguan sepse gjithë ky hezitim, ani pse thanë që këto data janë vetëm formalitet për ta. Ne kemi dërguar një propozim, mirë po ne mendojmë se cila do datë e cila vendoset nga presidentja është e pranueshme, sepse edhe kur opozita insistonte me ngulm që të kishte zgjedhje, ne ju thamë që të shkojmë në zgjedhje, por ata u zbrapsa. E kur gazetarët insistonin në konfirmimin e datës, kjo ishte përgjigja deputetes Feiza. Pavarësisht se cila është data, rezultati i zgjedhjeve dihet. Me i drejt për drejt në përgjigje e me më shumë akuza u tregua deputeti PDK-s Ardian Kasrati. Shikoni, është e obliguar, obligon kushtetuese me konsultu me subjektet politike. Konsultimi i parë ka ndodhur, ne kemi qenë shumë konkret dhe kemi jap propozimin e datës tonë. Tash mbetet asaj me vazhdu këtë pjesë me përfunduar dhe me vetëndosje, nuk e di çfarë mënyre komunikimi është kjo kështu nën tepi edhe në zezën, më thonë që e kanë dhënë ata propozimin e datës, por nuk po tregoj publikut. Kjo është nëse asmonisht e karakterizohet për mos transparencë dhe mos reagim. Në pritje të datës janë edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të filluar edhe punën. Aktualisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është në pritje të caktimit të datës së zgjedhjeve. Vendimi i Presidentes së Republikës së Kosovës e detyron Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që të fillojë me përgatitjet intensive për organizimin e një procesi zgjedhor. KQZ gjatë së premtes në sheshet e Prishtinës shpërndon fletushka informuese për regjistrimin dhe votimin jashtë Kosovës. Ndërkohë, Bashkimi Evropian ka sqaruar sot se me diskutimin e çështjes së hapjes ure së ibrit në dialogun në Bruxelles nuk do të ketë marrëveshje të reja, por vetëm diskutim për modalitetet e zbatimit të atyre që janë arritur tashmë. U dha edhe një mesazh kryeve të shtetit të Kosovës që të mbetet e vetme dhe të lihet pas nëse nuk e dëgjojnë këshillat e mjeqve dhe aliatve. Zëdhën si Bashkimit Evropian Petër Stano për televizionin të shtatë ka thënë se trajtimi i kësaj teme në dialog nuk nënkupton marrëveshje të reja. Për çështjen e urës mbi lumin i Ibër, për zgjedhjet e reja që pritet të mbahen pra në fillim të vitit të ardhshëm, mirë po dhe për temat të tjera, e kam ftuar në studion e emisionit frontal antarin e kryesisë Aliancës për Armërimin e Kosovës, Besim Krasniqin. Besim, mirë se erdhe. Ju së gjithë. Faleminderit shumë që i pjesë emisionit frontal. Faleminderit juve për kohë. Dhe që erdhe pe i Prizreni. Çka ka Prizreni? Prizreni mirë, bukur. Doku festi përfundoi aktivitetet tash se dia ka diçka kështu më pas duke fjesit vjen një periudhe qëtësis për qytetin e Prizrenit, përveç mërgjimtarve që jënë ende prezent në qytetin tonë, nuk duket në një aktualitet i vazhdum të festivalit. E dini kemi pas shumë festivalit cilat jënë tashme tradicionale në Prizren. Ato përfunduan dhe qyteti ka gradualisht për kësajet normalitetit. Më ka bo përshtypje numri shumë i madhe vizitorë në Prizren, ju vetëm në kohë, për shembull, kur ka aktivitetë, për shembull, si Doku Festi, po edhe kështu në një stinë që mund të jetë, mund të mos jetë shumë e përshtatshme, a ka vërtet shumë vizitorë që qëllohen në një ditë në Kallavak? Realisht, Prizreni është një ndër qytetet më të vizituara në Republikën e Kosovës, por krahas kësaj, për fat keq, kemi ende mungesë infrastrukturës për me i prit, akomodu mirë gjithë këta vizitorë që vizitojnë komunën dhe qytetin tonë. Mas teksune është problemi i parkingjeve publike, cilat nuk ekzistojnë fare në qytetin tonë, dhe kjo e vërtetëson te mase edhe
qarkullimin dhe akomodimin e turistëve, po edhe bërjen e jetës normale apo të zhvillimit biznesit në zonën ku frekuentojnë më shumë të turistë, qoftë vendorë, qoftë ndërkombëtarë. Nuk di s'është vëmendja e qeverisë Kosovë, nëse ju atje si Aleancë nuk jeni në pushtet, po sigurisht ju intereson edhe juve, domthonë vëmendja e qeverisë në raport me një qytet historik, në një qytet të rëndësishëm siç është Dhatmas, siç është Prizreni. Cila është vëmendja e qeverisë në raport me Prizrenin, qytetin tuaj? Realisht, Prizreni meriton më shumë vëmendje, më shumë përkujdes, qoftë nga qeveria qendrore, qoftë nga ajo lokale. Ju e dini që me ligjin për kryeqytetin e Prishtinës, Prizreni është me një nen të posaçëm, është shpallsi kryeqytet historik i Kosovës. Por veç kësaj nuk është plotësu apo nuk është amandamentua i ligjë për me i dhonë edhe beneficet apo kompetenca tjera cilat të duhet i takoni si kryeqytet historik. Edhe e ligjë është miratur në kohën sa kryeministri Haradinaj ka qenë në pushtet dhe kam betë si i tilë i pa plotësum. Shpresojmë që me një të ardhë në shumë të afërt, legislatura e re e Kovendit Republikës Kosovës të plotësoj, të ndryshoj atë ligjë, edhe të jep trajtimin e duhur kryeqytetit historik të shqiptarëve po edhe të Kosovës në veçanti. Por megjithatë qeveria e Kosovës për shembull më kujtoni projekt që tash ka nisë dhe e kam pa që i kanë bërë shumë publicitet qeveria e Kosovës kjo rruga që i lidh Prizrenin me Tetovën. Kështu që po mendoj që ka një vëmendje të qeverisë Kosovës në atë pjesë, pa marrë parasysh se disa përfiton Prizreni, po është një projekt që Realisht, çdo rrugë e re, çdo krijim i kushteve infrastrukturore të reja na gëzon të gjithëve pa mos, sidomos kur qytetet lidhen, shtetet lidhen ose kombion lidhet me përmes rrugëve ndryshme, por ajo që me të vërtet i mungon Prizrenit është lidhja e autostradës Dugazinit, e cila do ta kishte lidhur Prizrenin, Gjakovën, Deçanin, Pejën dhe Istogun, po ashtu do ta kishte lidhur edhe pjesën veriore të Shqipërisë. Përflasim për Krumën, Bajramsurin, Tropojën, Hasin e gjitha ato vendbanimet të cilat më afër e kanë në aspektin gjeografik Prizrenin dhe Kosovën se sa vise tjera të Republikës Shqipërisë. Kjo besoj që do të ishte më e qëllume dhe më me prioritet do duhet të trajtohej nga qeveria se sa rruga që lidh Tetovën sepse dihet tani më që lëvizja prej Prizrenit në Tetovë dhe përmes autostradës Ibrahim Rugova dhe autostradës Orben Zafiri nuk është më shumë se 1 orë e gjysmë në drejtimshë. Kjo do ta shkurtoj sigurisht rrugën edhe do të jap edhe impakt pozitiv edhe qytetit tonë. Ne kemi mërprit edhe këtë punim ose fillim punimit të autostradës i cili është i vetmi projekt i filluar prej kësaj qeverie aktuale tash 5 vite e cila është në pushtet. Por nuk di se si do të A do të vazhdoj të qëndrojnë në pushtet apo jo, lëvizja vendosje tash janë zgjedhjet nacionale, pritet sot madje është bërë publike edhe datat që kur lëvizja vendosje preferon. Edhe pse s'ka rëndësi, a mon me 26 janar apo me dy shkurt, rëndësisht më është se kush del fitues mos kinë zgjidhje. Sigurisht. A u përgatit Aleanca për me hinë këtë proces zgjedhor? Aleanca për ardhmërinë e Kosovës bashkë me partnerët e saj të koalicionit që është Nisma Socialdemokrate, Demokracia Konservatore dhe grupi i intelektualëve është duke bërë një punë të jashtëzakonshme, duke filluar prej programit të ri të qeverisë në të cilën grupe të mëdha të ekspertëve të fushave ndryshme vetë se janë duke punuar. Unë besoj fuqishëm që Aleanca së bashku me partnerët e saj të koalicionit do të ofrojë një program i cili do të jep zgjidhje konkrete probleme me të cilat tash sa kohë qytetarët e Republikës Kosovës janë duke ballafaquar, sidomos në rrofshin e zhvillimit ekonomik, edhe të pjesës sigurimit ta quaj kështu social dhe shëndetësor, i cili është premtuar tash sa kohë nga të gjitha qeveritë pothuajse dhe nuk është bërë asnjë hap konkret për me kryer me amandamentu këtë ligj, me votu në Kuvend dhe me fillu me implementu me urgjensë madhe, pasi që ne konsiderojmë që është njëri ndër faktorët kyç i ikjes të rive dhe të rejave tona nga vendi ynë mungesa e këti ligji. Por, Aleanca ka qenë pushtet edhe ma herët. Dhe dikush më në thëtë, pëse nuk e në bëhë këtu ma herët, po tash po premtoni që do t'i bëjmë. Se do t'mi besu që i banit tash.
Realisht, po më mirë që e bërët këtë pyetje, Arsim, Alianca apo Kryeministri Aradine ka qenë gjithsej 18 muaj në pozitën e Kryeministrit, dhe në atë kohë sa ka qenë Kryeministër, ju e dini që përveç ushtërisë Kosovës, përveç ligjit për Trepsën, ligjin për kryeqytetin e Kosovës, përveç taksës cila ju ka vendosë Serbisë në atë kohë si kundërmas për reciprocitet ndaj zhvillimet si atë kanë qenë në atë kohë, ka kryer shumë punë tjera, me gjithatë nuk do të ishte drejt të krahasoj një periud prej 18 muajve me një koalicion shumë të gjërë politik, të spektrit politik në atë kohë, për mos implementimin e gjitha problem, ose mos zgjidhjen e gjitha problemet që i ka Kosova, ose i ka pasë në atë kohë, edhe me krahasu me një qeverisje cila ka marrë mbi 50% të besimit qytetarve dhe ka pasë një sistem unik të vetin partijak në qeverisje dhe në legislaturën e Kuvendit Republikës, me krahasu me ish kryeministrin Aradinaj, besoj që nuk është e drejtë, sepse janë rrethana të ndryshme dhe janë nuk janë njësi mace të korrekte për cilat do duhet krahasohen me njëra tjetrën. Ndërkohë, po shoh me fotografi tuaj me Ramon Shradinajn, por ai që më bën përshtypje një gjunjë të cilën Ramon Shradinaj, kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, e ka në raport me kryeministrin. Së më pas pjadon, tu e kritiku shumë edhe për diçka që ende dhe nuk është vërtetuar dhe nuk dia do të vërtetuar ndonjëherë, i rekrutuar nga Serbia. Po më ndërsa në është qëndrim i Ramushës që ka informacione për këto, apo është i Aleancës, apo qësh është puna? Se me thonë që kryeministri Kosovës është i rekrutuar nga Serbia, është dhe akuzë ranë. Unë besoj që nuk ka shpjegim tjetër e gjithë qasja e kësaj qeverie ka shri partnerve tonë ndërkombëtarë, kryesisht atyre perëndimorë në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe ajo që vlen ceket është për habin tonë edhe për çuditë gjithë njerëzve të cilët pak a shumë i din rrethonat gjeopolitike apo marrin vesh nga këto zhvillime, kur në kohën kur Rusia, domethënë partneri kryesor i Serbisë në mbështetje të gjitha projekteve të tyre është në pikën zero sa i përket shtijes ndikimit të saj në diplomacinë ndërkombëtare. Ju dini që tashmë Rusia është nën sanksione të rrepta nga i gjithë perëndimi, po edhe nga pjesa tjetër e botës për shkak të sulmit të papresidentsoj ndaj një shteti sovran siç është Ukraina. Pra, duke e marrë parasysh që në kohën sa kryeministri Kurti ka fillu mandatin edhe është duke qeveris, Serbia nuk e ka partnerin e saj më të rëndësishëm edhe më të fuqishëm në sferën ndërkombëtare, cili ka dhënë mbështetje të jashtëzakonshme Serbisë vazhdimisht për me ja mbrojtë interesat e saj, qoftë në Kosovë, qoftë edhe në fusha tjera, mosveprimi apo prishja e qëllimshme e kryeministit Kurti me partnerët tonë dhe mosveprimi i kësaj qeverie për me e zgjidh përfundimisht çështjen e Kosovës në raport me Serbinë në kohën kur Serbia nuk e ka pra partnerin e saj më të fuqishëm dhe është vetme, na lënë me dyshu që e gjithë kjo politike kryeministit Kurti duke inskenu krizat voglat të pasqena, në jep me kuptu që ky njeri me ose pa vetdije është duke i shërby interesave të cilat nuk janë në favor as popullit shqiptar, as Kosovës këtë rast. Ta në mujna me thonë veç, nuk mujna me thonë që kryeministri është i pa vetdishëm. Dhe ma më konsideru që është një djali me shumë në kështu që duke qeni t'il, cili është qëllimi që Albin Kurti mund të punoj kunder interesave të Kosovës? Shqyqasim, qëllimet mund tjetë shumëta. Nuk mund tjetë, ndoshta vetëm një, mund tjetë një edhe më tepër. Po sigurisht që nga jo që përshofim dhe nga lëvizjet politike të cilat i ka bërë kjo qeveri, në krye me kryeministrin Kurti, duke u afru me Greqinë këtë rast, duke janë anashkalu këshillat dhe gjitha ato kritikat që vinë nga perëndimi, kryesisht nga Shtetet e Kuintit, pa të cilët ne edhe ndoshta nuk do të akuzonim këtë pavarësi që kemi sot,
të lënë me mendu që këtu ka edhe kryeministri Radinaj, ish kryeministri Radinaj, edhe shumë njerëz të tjerë kanë mendime që ky kryeministër mund të jetë duke shërbyer interesave të cilat nuk janë në favor të kombit tonë dhe të qenjes të shtetit të Republikës Kosovës këtë rast. Por, siç duket, Albin Kurti me gjatë po i dëgjon këshillat e mezhve, për shkak të rasti i mos hapjes urës së Ibrit është pra një sinjal që ky me gjatë i dëgjon këshillat e amerikanëve, por edhe të europianëve. Realisht, ne të gjithë jemi pro asaj që në Kosovë tjetë të funksionoj shteti unitar në të gjithë teritorin e Republikës Kosovës dhe urat të mos jenë pengesa apo të jenë mjete lëvise për me i bashku njerëzit qoftë në Joga, apo në Veri, apo në Lindja, apo në Perëndim të Kosovës, por ta kryesh një krizë të paqenë me urën e Ibrit, duke i pasë funksionali edhe 5 ura tjera për rreth me të cilat lëvizin lirshëm vazhdimisht qytetarët e Mitrovicës Jugut, Veriut, po edhe institucionet tona, qoftë Kforit, qoftë qytetarët e Veriut, vazhdimisht mund t'i hasësh edhe në pjesë të Mitrovicës së Jugut. Për mendimin tim personal, është përgatitje e një kampanje për me ngritë PR-in e saj vetëvendosja për zgjedhjet të cilat vetëse kemi hyrë në fazën e zgjedhjeve, jemi 6 muaj në fund, kemi hyrë 6 muaj në fundit të kësaj qeverisje, për me ngrit më shumë PR-in e saj në publik, duke... Edhe okelit të ngrit PR-in, duke po veprime të mira, përshan hopja e urës mbi lumin liber, është një veprim shumë i mirë, tash pse ngritet PR-i Albin Kurtit dhe ngritën mbështetja për to, na s'kina fajl, dhe të hopuren. Sigurisht, unë uroj edhe shpresoj që kjo mos jetë bluf i tij, urat hapet me të vërtetë. Po, çdo lëvizje, çdo veprim pa koordinim, qoftë në Jugë apo Veri të Kosovës, në cilën do pjesë të territorit tonë, pa koordinim me mes tonë ndërkombëtar, kryesisht me, po flasë në një spesifike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shtetet tjera miqe tona, nuk besoj se do të ishte veprim i duhur. Vlenë cekët se përveç hapjes urës, Kosova ka probleme shumë tjera të mëdhaja. Ekonominë kemi në gjendjet mirushme, kemi po që Kosova për zbrazët gjdo ditë më tjepër, dhe kryesisht iket më të mëdha ka ndodhë gjatë kryre 5 viteve të fundit, sa kryeministri Kurti është duke qeverisë me vendin, gjithë ato premtime boshe, gjithë ato premtime megalomane, besoj që i kanë bërë keq vendit tonë, pasi që premtimet e mëdha, realizimi sigurisht që ka qenë i ulët dhe dëshpërimi i qytetarëve do të jetë i madh në fund të këtij mandatit. Sondazhet nuk po tregojnë që ka dëshpërim të qytetarëve. Sondazhet janë mjet jo relevant, me të cilin vazhdimisht politika kosovare ka bo manovra ndryshme, ka lëviz numra, ka bo sondazhe të favorshme për një grupim politik të ndryshëm, cili do të qoftë. Për organizata për ndërkombëtare, organizata të cilët janë kredibile, nuk është që po flasim për kësi organizata që e bojnë për me bo qefin i partije politikë ose një grupit caktum. Pa marësisht soj, unë mendoj që qytetarët e Republikës Kosovës kanë fillu me po gënjeshtrën, me po mashtrimin, dhe në kohë të duhun, në moment të duhun, ashtu si që janë rështu vazhdimisht krah lëvizjeve pozitive të këti vendit, do të rështohen edhe do të ndëshkojnë këtë qeveri me votën e tyre në zgjedhjet e ardhshme kur do të mbahen ato. Ekziston një opinion në të kështu, kur bisedojmë edhe në për kafe, që njerëzit edhe thonë që këtë qeveri nuk ka punu sa duhet, ose nuk ka punu fare, mirë po fatkecia se shtonë ata është që nuk po ka një opcion. Këto partit që janë, dhe më dhënë, janë provu se cila përshirë dhe alianca për armërinë i Kosovës. Dhe në mes këtyne partive që janë provu, pëse duhet të androjnë edhe njëherë, po t'jallojnë edhe një mundësi kësaj lëvizjes vetëvendosje? Deri dikun pajtohu me dhonë me ty në këtë opinion dhe të qytetarëve të cilët ti po i patencon, por në mes të një keqe të relativisht të madhe dhe një të mire të vogël cila është dëshmu,
besoj që qytetarët e Republikës Kosovës prap do të vendosë për atë keqen, atë mirën e vogël, krahas keqes madhe cila... Kjo është keqe e madhe. Çka ka bërë keq Albin Kurti dhe Lëvizja Vendosje në këto 3 vjet të sa, gati 4? Unë edhe për opinionin publik, po edhe për juve, kisha dashur me sqaruar një ndoshta vjedhjen më të madhe që i ka ndodhur këtij populli qoftë para apo pas shpalljes pavarësisë të Republikës Kosovës, është vjedhja e qytetarëve të Republikës Kosovës përmes faturave të energjisë elektrike. Deri në vitin 2021 kam qenë drejtori i njësisë për monitorimin e ndërmarrjeve publike në nivel të vendit dhe mund t'ju them me përgjithësi të plotë që në atë kohë KEKU prodhonte arsim 970 megawatt orë energji elektrike. Po flas kohë të pandemisë, sa ishte qeveria Hoti në atë kohë. Edhe shitja e megawattit për Keskon apo Kecin ishte është e pandryshueshme, qysh nga fillimi i nënshkrimit të kontratës deri më sot, është 29.5 cent për kilowatt, kurse në anën tjetër kemi rritje enorme të faturave të energjisë elektrike në emër të asaj që zëreja, në këtë rast në mos mundësi për me i përmbush nevojat e konsumit vendor, ka importu rrymë nga vendet e rajonit, me një çmim ku ka raste kur Ministrja Rizvan Olli ka deklaru që e kemi blerë megavatin 1000 euro për megavat. Unë besoj që prishja e turbinave të termoelektronës Kosova B ka qenë e qëllimshme. Në mënyrë që me ju dhonë mundësia një grupit madh kriminal, ku më vonë është dëshmuar edhe me rastin e Martin Berishës, edhe me shumë raste të tjera me Nagib Krasniqit, i cili vetëse u pat burgos dhe prokuria speciale është ende në procedurë të akt akuzës ndaj tij. Është prish me qëllim kjo turbinë dhe kanë ra kapacitetet tona gjeneruese në 450 megawatt. Në ndërkohë që në pikën e saj Kosova ka nevojë për 1120 deri 1150 megawatt orë energji elektrike, në kohën kur KEKU prodhon të 970 megawatt orë energji elektrike, pjesën tjetër ne e përmbushnim nga hidroelektronat dhe turbinat me erë të cilat i ka pasur Kosova dhe eventualisht në kohë të gushtit dhe janarit importonim deri 100 megawatt nga vendet e rajonit me çmime të vëlefshme apo në rastet më të mira KEKU prodhonte gjatë kohës verës i shiste ose i depononte energjinë në keshin shqiptar, dhe më vonë keshin e kthente këtë energji tek ne. Në momentin që kjo turbin është prish, vlen të cekët që Nagib Krasniqi ka lidhë kontratë një burimore, pa procedurat të tenderimit, me një kompani kosovaro-gjermane, në atë kohë, dikon me vlerë për 56, për si 5 milion euro, për remontin, renovimin dhe modernizimin e turbinave të termocentralit Kosova B, po edhe pas kësaj, më thonë, edhe pas lidhës kontratës me General Motorsin e me gjitha këto, korporata elektroenergjitike Kosovës nuk ka rrit me mbri kapacitetin që ne ka pas në 2021 me i prodhu 970 megawatt orë energji elektrike, edhe gjitha kjo tjep me kuptu që kjo qeveri në mënyrë të organizume, së bashku me grupet saktune të interesit cilët janë pjesë e mafjes energjetike në Ballkan dhe me gjerë ndoshta, i kanë bëhë gjitha këto me qëllim për me e importu energjinë elektrike me një kosto jashtëzakonisht të shtrejtë, krahas asaj me cilën KEKU e prodhon dhe ja shet Kecit me 29 euro gjys megavatin. Dhe më thonë, vlenë cekët edhe një gjatë tjetër, asem që pambarësisht gjitha këtyne, rritja e çmimit të energjisë elektrike është bën në mënyrë lineare, pavarësisht a importohet apo prodhohet nga korporata elektroenergjetike e Kosovës. Pra edhe nëse Keci e blen me 29 centë gjys prej KEKU-t, e shet me të njëjtin çmim të qytetarët, sikur se me importu nga vendet e tjera me çmime të mëdha. Po ashtu është me rëndësi me cek në lidhje me gjithë këtë problem që mendoj që është do të jetë afera më e madhe ndoshta edhe e gjitha qeverive të qenë në herë në pushtet në Republikën e Kosovës, është pjesa ku pamarsisht se sa ka mujt me kushtu koste e ndërtimit të Kosovës të re me Counter Global në atë kohë,
qeveria Kurti ende pa orën pushtet, i pas friksuar një kompani jashtëzakonisht kredibile amerikane, në kohën kur bota e lëngonte për energji elektrike në atë kohë, në arsyetime banale që kjo teknologji do ta ndodhë Kosovën, edhe çmimi nuk është i përballueshëm për qytetarin, i cili ka pas me qenë 60 euro për megavat. Do më thonë, me logikën që kjo qeveri e ka instalu, me importu energjinë elektrike me 1000 euro megavatin, është ma mirë se sa me prodhu me 60 euro në kushtet tona, sikur të finalizohet projekti i Counter Global të Kosovës së Ri, ajo ka pas me u funksionalizu me 25 nëndorë 2021, në kohën kur me tregu ndërkombëtar 1 megawatt ka kushtuar rreth 670 euro, edhe sikur të kishë prodhu vetëm një vit energji elektrike Kosova e Ri në atë kohë, ne do të ambullonim gjithë investimin edhe do të kishim edhe profit nga shtitja energjisë elektrike, sikur kjo qeveri të kishë pas vizionin e qartë për me i shty gjanat për para. Prandaj edhe kryeministri Haradinaj edhe ne në përgjithësi mendojmë që ky kryeministri i shërben agjendave të dyshimta, qysh nga fillimi kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës patën propozu apo patën prezentu projektin e gasdielsit, i cili do të lidhë Kosovën drejt për drejt me gasdielsin më të lirë dhe më ekonomik të më shumë, i cili bazën do të kishte në portet e Greqisë dhe do të na pavarësonte në aspektin energetik komplet nga vashmëria jonë edhe e pjesës Ballkanit Perëndimor nga Rusia në atë kohë. Kjo qeveri e patrofizu pa dhonë në një arsyetim të mirëqenë, sepse ne nuk duhet të ishim pjesë e këti sistemi të gasilësit, cilin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në atë kohë kishin si projekt në kuadër të Millennium Foundation-s që kishin për Kosovën dhe Ballkanin Perëndimor në përgjithësi. Kur thani që Albin Kurti i qenë përpara agjendat e dyshimta, pra janë është, si më thonë, qëndrimi i aliancës që ju her pas here e prezentoni edhe në përsodje televizive, apo e keni marrë qasë seriozisht dhe eventualisht, dhe më thonë, e keni njoftu institucionet tona, sepse nëse thejmi që Albin Kurti, kryeministri i Kosovës, pra është pjesë agjenda të dyshimta, apo besoj që është një rrezik për Kosovën që ju ishtë dasht me deponu këtë ankesë ose këto dyshime në për institucionet të sigurisë dhe të drejtësisë. Vetëm të marim shembull presidentin e fundit cilin e ka kriju kjo qeveri me rastin e zgjedhjeve të përgjithshme në Republikën e Macedonisë së Veriut. Pra, u qunë i madhe i vogël, të fillu nga kryeministri Kurti deri tek varësit e ti ministra, zëvendësministra, edhe krye parlamentarit në konjunktura në atë kohë, duke i shfrytzu gjitha mjetet shtetërore të Kosovës, tu përfshi eskortat, automjetet zyrtare, kalimet në për VIP zona e tjera, tjera, dhe kriju një precedent të jashtë zakonshëm duke shku dhe u përzi në punë të mbranshme të një shteti sovran të pavarë, të njoftën ndërkombëtarisht, në zgjedhjet e tyre të mbranshme dhe duke suportu një organizëm politik si Vleni, cilin ne edhe sot nuk e dim kush qëndron në opatynë, kush janë ata njerëz, si ardhen në këtë situatë, edhe produktet e para të krejtë kësaj mbështetje që ka bu kryeministri Kurti zbashku me varësit e ti kësaj organizatë politike, vetë se i kemi pa rastin pa precedent të presidentës në aeroportin Shkupit, kur një zyrtari sigurimit Shkupit e ka shtyja dhe fizikisht, presidentin tonë duke dashnë me amarë telefonin, telefoni është mjetë punë jashtëzakonisht i rëndësishëm për personat zyrtarë të në personalitetet larta të shtetit, ku mund të ketë edhe sekrete shtetërore apo edhe komunikime tjera të cilat nuk do duhet të dinë të kërkur tjetër. Po ashtu, veç kësaj, shto këtu edhe pjesën ku tashmë me të orë në pushtet kjo qeveri e re në Macedoni, ishë ushtarë të UÇK-s nuk mund të shkojnë, as nuk mund të levizin të lirëshëm atje, pasi që vetë se kanë filluar arrestimet e tyre me kërkesë të Serbisë. Pra gjitha këto, kur të lidhen me një analizë të mirëfillt, neve në bojnë me besu që kjo njeri me të vërtet me ose pa vetdije është duke shërby, që e thashtë edhe maherët, agendave të dyshimta të cilat nuk janë në interes të kombit shqiptar në parim dhe të Kosovës në përgjithësi. Por,
Ky person, Albin Kurti, pra mund tjetë sërish kryeministër i Kosovës, edhe pas së zgjedhjeve nacionale, për shkak se ai punihet shumë komod, pra nuk e ka problem, se ka pasur problem edhe më herët kur folke për zgjedhje, kur kërkoi ke pra që të shkohet në zgjedhje të jashtëzakonshme. Pse, çka flet ky komoditet edhe, si më thonë, kjo qetësi Albin Kurtit në raport me zgjedhjet e ardhshme, në raport me opozitën, ka bërë herë pas herë hajgore me opozitën? Realisht do të ishte mirë që opozita në tërësi të fillonte të mendonte për një blok politik i cili do ta minimizonte pushtetin dhe fuqinë e zotit Kurti në Kosovë në mënyrë që sa më shpejt dhe sa më parë Kosova t'i kthehet normalitetit, t'i kthehet marrëdhënieve të saj të mira me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me të gjithë botën perëndimore, edhe t'i kthehet agjendës saj tashmë të vonume për me përfunduar përfundimisht çështjen e njohjes reciproke mes Kosovës dhe Serbisë në mënyrë që të fillojmë të punojmë në fushat e zhvillimit ekonomik, prosperitetit edhe avancimit të gjithë qytetarëve në aspektin socioekonomik në vendin tonë këtu, duke i bëftisë edhe atyre që kanë shumë vendit me u kthyer në vendin e tyre, në vendin e tyre. Ndërkohë, pak më herët thatë që është një numër shumë i madh qytetarëve që pikërisht në këtë kohë është duke larguar nga Kosova. Sigurisht, statistikat e fundit, të cilat edhe Enti Statistikave i ka publikuar, tregojnë që në Kosovë tashmë janë pak më pak se 1.600.000 banorë. Në kohën e cenzusit të regjistrimit kemi pas 1.700.000 ofër 1.800.000. Kjo të regon që rrëth 200.000 qytetarë të Republikës Kosovës, pambarësisht se kush është duke u theqë me vendin, nuk janë të gatshëm me zhvillu jetën e tyre në vendin tonë, dhe kjo është të jetë alarmante. Dhe me këtë trend, nëse kjo politikë vazhdon me këtë trend, cilat do qoftë qeveria arshme, do duhet ta konsideronte si prioritet të jashtëzakonshëm zhvillimin ekonomik të vendit në mënyrë edhe që rinia jonë, njerëzit tonë, ta shihnin Kosovën si mundësi reale për me zhvillu jetën e tyre këtu. Nuk e di nëse o marrë vendim rana kryesisë Aleancës për Armërimin e Kosovës, për shkak të kandidaturës, për shkak të Ramusha do të jetë kandidat për kryeministër apo për president? Nga koalicioni, me atë që kam unë informata, me koalicioni AK, Nisma, Demokracia Konservatore dhe Grupi Intelektualve, kryetari Haradina do të jetë kandidat për kryeministër, po kjo mbetet me u konfirmu edhe nga vetë partia dhe nga vetë ai. Si do që tjetë, vlen të cekës që nëse kryetari Haradinaj në kohën e panit me aqë pak fuqi politike sa kështë ka arrit me bindë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që me kriju ushtrinë e Kosovës, me cilën sot po mburret edhe qeveria e Kurtit, besoj që me një forcë më të madhe politike, me një mbështetje më të madhe politike, kryeministri Haradinaj do të implementonte shumë politika të cilat do të qënin vendin me hopat shpejt për para, duke e par edhe elanin e ti për me marrë vendime edhe me ishty proceset për para. Unë besoj fuqishëm që kandidati më i duhur për kryeministër të vendit do të ishte Ramush Haradinaj në qeverinë dashme. Unë të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Faleminderit juve. Tërkohë, shikues të nderuar, ne vazhdojmë emisionin frontal me informacionin e fundit që na vjen nga Veriu i Kosovës. Zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elshani, ka njoftuar se gjatë një kontrolli shtesë të kryer sot në hotelin Rajska Banja në fshatin Banjës të Zveçanit janë gjetur 2 jelek antiplomb, një armë AK-47, 8 karikator me fishek dhe disa pajise të tjera ushtarake. Si pas Elshanit, këto prova materiale janë aty që nga surmi terrorist i 24 shtatorit në Banjsk. Sot gjatë ditës kemi zhvilluar një kontroll shtesë në hotelin Rajska Banja dhe kemi gjetur 2 jelek antiplomb AK-47, 8 karikator me fishek dhe disa pajise të tjera ushtarake. Besohet se këto prova materiale kanë qenë aty nga rasti Banjska, ka thënë Elshani për gazetën Express.
Dhe me lajmin e fundit, i japim fund për sot emisionit frontal, duke falendruar gjithmonë që qëndroni me televizionin të shtatë, dhe duke i kujtuar se në orën 19:30 është edicioni qëndrori lajmeve, kurse në kohë reale ju mund të informoni përmes Gazetës Express.